Bëre një tjetër. Turqeta burra. Qyshini, që i kini punë. A, ini kret, më falni në ju gra. Mas pari muj mu prezentu. Po quhem Ferat. Aha, Ferat, Ferat, Ferat. Po, po e kam emrin Ferat. Aha, Ferrari, Ferrari, Ferrari. Po vi prej Kosove e jam ka knoj një kongë me përshendet shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Malit Zi, shqiptarët e Kosovës, e mas shumti du me përshnet e me i knaq krejt shqiptarët e Shqipnisë. Shumë mirë, shumë mirë. Të ngojë, të ngojë. Lumshin kamët mi se erdhe. A muj me fillu, a? Pa emocione. A bash, a bash. A bash, a bash. Që ke deli djali. E Ferhat, e Ferhat. Qikat tona si sërkadhe me ushtar po hedhin valle. A Ferhat. Ferat, Ferat. Kam. Ka melodi kjo, kam nga nuk poezi. Pa bre vlla, po nuk kem sharki, se nuk po di, se po Hajde se po e bëjmë, po e bëjmë. A, Është fillimi, herë tjetër kemi me muzikë. a bën me bo vetë, a? Shirë, shirë. E faleminderit. Qikat tona si sërkadhe me ushtar po hedhin valle, nirining ning, nirining ning. Edhe hano edhe pin, edhe shtojnë në popullsin, nirining ning, nirining ning. Edhe qirën e përtasin, edhe qirën e përtasin, edhe paret bashva zhvazin, nirining ning, nirining ning. Nga janari në dhjetor, u shkatrun ushtar të gjorë, nirining ning, nirining ning. Në vend tabelës gjujnë mallashen, edhe thonë kemi venos paqen, nirining ning, nirining ning. Që kur tek ne ka ardhur KFOR-i, u shkatrun qikat nga zvori, nirining ning, nirining ning. Faleminderit. Ka që shkon nga? Ferhat. Që e ke shumë i Ferhat. Me timrin lart, timrin poshtë, që e ke shkëlqyer. Me fjalë, lart e poshtë që e ke yll. E kem prej municionit bre vlla. Na ka myt lufta, kena konë në shtypje mirë, nuk po m'del zonja, po din? Si thoni ju, koleg? E, Ferhati që ka. Jo, më pëlqeu, më pëlqeu. Ha? Më pëlqeu, më pëlqeu. Ka djali ka talent, ka talent. Më pëlqeu. Po më fal se Ne me gjithë atë të që. Jo, hajde të degër. Mos vi tjera. Mos vi. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Hajde ku të Ja, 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 ja. Dhe rrugë Ja, gjatë, ja, Ferhat, zoti, Koleg, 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 koleg. Po. Unë jam kundërshtim me ty. Se? Ja. Unë them që Ferhati tamam mos vinë Tiranë. Mendimi im është që djali ka shumë shumë vlera. Pastaj teksti i këngës ishte mahnitës. Tekst të tillë nuk isha dëgjuar asnjëherë në jetën time. Pastaj shife çfarë krehi që ka. Shi sa elegant. Shi çfarë performance që ka. Djali, një vrejtje. Mund t'i ngresh pak më lart pantallonat? Ashtu, ashtu, shumë mirë. Mendoj që djali e meriton. Ja, jemi se ka për fol diçka djali. Motër bën me më fal se nuk po kem bojë, se ne ka kallë shkau kret. Nuk po kem bojë, bojë, ku me dal, nuk po kem bojë. Urdhëro? Ku keni dhënë brek ju? Po jo, bre. Të nderuar koleg, të nderuar koleg. Jo, Më falni, po, kam mbetur jo se unë ishte kaq, më falni, po. Ashtu është. E ka pëlqyer, e ka Më pëlqyer. ka pëlqyer një talent i rrallë, një talent, kuptoni. U përpoq, u them mos ta marrin në Tiranë, Ja, kuptoni ja, drejt. ja, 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 ja. Diçka desha me thonë. Nuk po di bre vlla, po e kam përcjell këtë konkurrimin e Shqipnisë në Tiranë, e kam përcjell nëpërmjet televizivës. E nuk po di veç një gjë më u kallzu drejt se unë jam i pari konkurrent që vi prej Kosovë e marri pjesë këtu në Shqipni, se në Kosovë hala nuk kanë ardhë me konkurru, nuk po di. E, i pari që jam me mustak, e nuk po di se kush është kryetari, është, më fal, muj me kon kryetarja kjo, nuk po di, po muj me i drejtu që ti shoqit, që ti vllavit ton, që me kon se je me mustaka, unë me mustak, i pari kosovar konkurrent në Shqipni. Kryetar është një. Shiko, Ferhat, kanga nuk knohet me lesh, Ferhat, nuk knohet me lesh, knohet me zë, me zë. S'është puna se ke lesh, ti kom lesh, unë knohet me... Më ke pëlqyer të pëton. Po për Tiranë nuk jo, Ferhat. O Ferhat, O Ferhat, dëgjoj, o Ferhat. Kryetar e kupton ti? Nuk, po. A me ik prap Prishtina? Po, po, Ferhat, tash. Me, me konë se veç motrës ka met m'ju lut motër muj me ma ndreq qitë punë me qita, e, ama muj me ma ndreq marrë Një sekond, një sekond. Është sa simpatike është gjina, më prej Kosovë le të vijmë këtu. Jo, më duhet të punoj. Ne jemi vëllezër Kosovë shqiptar. U kënaqë, u kënaqë. Po. E po mirë. E ke qejfin? E kam shumë qejf. Ferhat, Ferhat? Ferhat, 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 Ferhat. Mirë se të vish Tiranë, Ferhat. Faleminderit. Ferhat, Jam shumë i gëzueshëm që fitova sa do gëzohen atje kur të shkoj me u kallzu në Kosovë. Po me konë se fitova muj marrë në Tiranë, a ban me u qiti kafe, unë u qerosi. Jo, Ferhat, jo, Ferhat. S'është nevoja. Jo, Ferhat. Jo, Ferhat, jo, jo, Ferhat, jo, Ferhat. Jo, Ferhat. No problem, no Do t'japim ne kafe ty. Nuk ka problem, ju me kry punën, po pres, nuk ka problem, mos ki dert. Jo, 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 haj, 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 Faleminderit, hajt tum. Të hytjet.